Dhe dashur miq, mendoj që nëpërmjet këtij videoprojekti ju tani më e keni kuptuar se kush është personazhi i pjesës së fundit të emisionit për ditën e sotme, një kompozitor dhe autor i njohur i shumë këngëve hite të estradës shqiptare. Bëhet fjalë për kompozitorin dhe tekstshkruesin njëkohësisht Kreshnik Avdiu, i cili po na vjen nga qyteti i Ferizajt ekskluzivisht tani në studio. E ftoj tani për ta përshëndetur dhe për t'u akomoduar këtu Kreshnikun. Përshëndetje dhe mirë se më erdhat. Faleminderit që pranua që t'jeni pjesë e Ritmi Ditës për herë të parë ekskluzivisht në emisionin tim, edhe pse nuk e di që nëse ju kam pasur shumë nëpër mediumet e Maqedonisë të prezantoheni. Është hera e parë në mediumet e Maqedonisë, hera e parë sot. Faleminderit. Është naci dhe privilegj. Atëherë për gjithë shikuesit që sigurisht që emrin tuaj e shohin në çdo projekt muzikor të shumë këngëve të njohura të artistëve të njohur në fakt, e shohin Kreshnik Avdiu, po nuk e di kush është Kreshnik Avdiu. Le të japim një prezantim të shkurtër kështu. Kreshnik Avdiu fillimisht është Bobi dy vojzave. Mire nisat. Me qëllime nisa kështu. Një feminist i vërtet ju i fjallëve bushe. Një shqiptar i denjë, një musliman i kohës, edhe një njëri i thjesht, i cili synon me arritë knasinë e Zotë. Mirë, prezentimi bukur ky, mirë po, do doja që të ndalemi pak edhe në anën profesionale, sepse e di që me profesion jeni psikolog klinik, por që shumë vite jeni në skenën muzikore shqiptare. Si bët këtë diferencë dhe këtë dalim, do thoja? Me muzikë mirëm që nga fëmiria, moti, si gitarist, dikur në për grupe ndryshme muzikore, pas të i kam fillu karjerën si kantautor, tekstshkrues dhe kompozitor, do më thonë, ku kam punu për gjithë estradën shqiptarë, gjithë andej ku ka shqiptarë. Fusha psikologjisë është diçka që më ka josh, kom pas gjithë mund qef me studiu psikologjinë, edhe ka qenë një sebeptar, një shkaktor, ka qenë një doktor i ndjerë tashmë, Arber Shale, cili më ka inkuraju me studiu, edhe e kam bo me qef. Tash e ushtrej dhe profesion në psikologu klinik, po edhe punën e autorit. Të ndihmon në qështja psikologjike në pjesën e autorit? Më ndihmon. Kanë ndërlidhje? Më ndihmon duke e njuh psikologjin e masës. Sa po doja të ndërlidhëm. A kjo është aja që nëse e një psikologjin e masës, arrin me njuh të kërkeset e poplit, dëshirat e poplit në kuptimin artistik, edhe me ju servu ato që dojnë. Kështu që, menej që kjo është ajo farë, ajo ndërlidhja e suksesit të punës time, e kam po që ka dojnë populli, që ka ka qef populli me dëgju, që ka kanë qef këngëtarët, zakonisht këngëtarët ljupin diçka që populli t'ju pëlqen, e nga njëherë nuk ja qëllojnë me idejnë, kështu që unë janë ndihmoj me idejnë edhe bëjt diçka që unë kam qef, bëjt diçka që unë du me bo edhe populli t'ju pëlqen. Kjo është fat i madh, kjo është padyshim ndihma e Zotit. Definitivisht. Kreshnik, si lindi pasioni për muzikën përgjithsisht, sepse përveç që shkruani, jeni tekstshkrues i shumë teksteve muzikore, gjithashtu jeni edhe kompozitor, keni edhe studion tuaj. Si lindi kjo pasion që pastaj më u rikthye në profesion, do thoja, sepse ju tani më e keni edhe punoni si profesion, pa përshim? Pasioni ka lindë, nona ime ndjerë ka qenë normaliste, dhe më thonë ka qenë mësuese për mbi 20 vite. Kështu që ajo ka dosh muzikën shumë, edhe ka pos fotin Bobi e me pos mikë fëmirije legendën Velisa Hitin, edhe e me padhon një gitarë si fëmi, edhe ka me ndu ka thonë, një pjadjole një gitarë, le ta pravon dhe të këshyra mund me bodh dhe shka. Edhe gjithë shka ka ndu dhe mërëna dy ove. Mërëna dy ove mësova akordet, mësova me lujnë gitarë, dy ove. Edhe kështu fillun grupet, flosin para periudës luftës Kosovës, unë e fëmi, isha 15 vjetë, fillun grupet e muzikës popullore, flasim Nazmi e Hoxha, e ndjera Selvete Sina, plët këngëtar të Shërit e Beluli, Shkurt e Feza, me orkestrat ndryshme, unë isha gitarist. Unë nuk e njifësha asë njone për këngëtarë, vetëm se asë nuk i disha këngët, vetëm se me veshë dëgje dhe i përqillën me gitarë. Ashtu njësi, loja, dikur ndërova zhanër, fillun me bo muzikë rock, atëhere ndryshun rëthonat, ndryshun kërkesat edhe jesët ku jemi.
Po, po pjesa e teksteve, si fillua që të merreni edhe me shkrim? Ka qenë, nismëtor ka qenë një produksion muzikor i Ferizajt, një produksion i Xhimi. Më ka thonë, provo bën diçka të këqyrë, mos pëqëllojmë. Hajtë, se jëmë, më tha, kom provu gjithka dhe hajtë bëjmë diçka me ty, këqyrë ma dhe me bo diçka. Ta shë në vëllo, njifem si muzikant, nuk njifem si autor, kështu adhe, flasim periudën në 2008. Edhe bona një kongë, kongë e parë, 2 milion klikime një YouTube në start, mërëna 3 dite. Cila ka qenë ajo? Në kongë kujtu, se nuk kujtu. Vetëm se e dini dhe me thënë... Si te i gjej 100 ka qenë një kongë, më duke të. Mbani menë që dhe me thënë, qysh në paracitjën e parë tuajen, keni pas sukses. Edhe kjo është shumë e rëndësi pas taj për të shtuar vullnetin, do shta edhe më pas për të qenë pjesë e kësaj skene. Menoj që jo gjithë shka është rasishme. Menoj që kjo është një dëshmi që zoti është, egziston dhe nuk është suksesi unë, që ka suksesi njerëzve nuk është merit e jona. Nuk është kushe merit e jona, vetëm puna e jona. Pas taj suksesi i pët vjen prej zotë. Menoj që kjo është e fuqia hynore që na du të me besu edhe du të për këtë arsye edhe jam pjesë e kësoj feje, këti besimi, edhe me krenari, edhe me shumë dashuri e praktikoj. Definitivisht. Krishnik, qëfar e dalon poezin me një tekst kënga je? Shumë pytje e mirë kjo, kasë njerës me ka bo këtë pytje dikush. Poezia ka shumë poet të mirë në Shqiptari. Besom atë shumë ka poet të mirë në Shqiptari, sa mendje nuk ta mërë. Po me kriju këngë është ma problem. Dutë me qenë poet i mirë, dutë me qenë muzikant i mirë, dutë me njofë muzikën shumë, për ta balansuar. Po, dutë me njofë toktet e fjallëve, e pas taj është kritë gjithë shka o databazë. Me thonë se si e bënë, unë nuk e di se si e bëjë, vetëm se e di që është një databazë e cila përbohet prej shumë fjallëve, prej shumë tokteve, fjallëve të ndryshme, tokteve të ndryshme, strofa e por, fjallë e por, strofën e por, tokte në njëjtë, strofa është shkencë në veti. Për këtë arsye nuk lidhët poezia me kongën. Po, si e bëni atë dalimin se ju, me siguri që njëherë e dëgjoni demon, pas ta inspironi për tekstin? Jo, asë njëherë. Apo është e kundër ta? Unë kryoj gjithë shka prej filimit, from scratch. Gjithë shka kryoj prej filimit. Nga teksti, pas ta e kompozoni? Unë e bëj tekstin dhe melodin një kosisht. Se si e bëj, unë nuk e di. Vetëm se kam një piano për pora, ose një gitar, edhe inspirimi. Pas ta filloj me bo projekte në aty për aty. A ka ndodhë me marë kongë të hujë dhe beshurë tekst, ka ndodhë 2-3 herë kërë më kanë ofru, më ka thonë, në duhet vetëm teksti. Atëre, ndëgjojnë tekstin në gjuhë tjetër, edhe në bosë tokteve të fjallëve të gjuhës tjetër cilën në gjuhë, në basë ndashtë edhe nuk e një, edhe pse di gogja gjuhë të huja, po edhe nuk përkthej, nuk marë parasysh, dhe më thonë, asë një herë nuk më ka ndodhë me përkthyj për një gjuhë, me bo një kongë, me kriju në bosë një gjuhë tjetër, me përkthyj në gjuhë në Shqipë edhe me kriju, jo, e bëj from scratch, prej fillimit, dhe më thonë, kështu e bëj, nuk shuj tekst fillim, me bo tekstin, pas taj melodin, kjo së ndodhë. Unë e bëj, të e bo tekstin, në e di që ka me bo melodin. E ka melodin në kukë. Si puna e montajës. Oshtë një, po. Po, Krishnik, sa luan rol teksti një këngës për të bërë hita jo këngë? Sa është i rëndësishë? Fatkecia e kuhës është se sot hite bohën këngë të cilat me të vërtit në të shumë të në rosteve mu nuk më pëlqin, nuk më pëlqin, edhe pse e bëj vetë. Është hitë diçka që përsëritet, diçka që kryon 4 ore, jenë letë të perceptushme. Hitë, kongët e vjetra nuk kanë posë kështu, dhe më thonë, nuk kanë qenë kështu, kanë qenë kongët bukra, kur patën i lullet bukur, flosëm kongët e Jusuf Mizyrit, më mirë në pëllëse në qytetë, e tjere e tjere. Hitët që kur nuk vdesin. Ne i kemi hitët e shkurta. Ne nuk kemi hitët që të gjatë. Shumë afat shkurta. Me përjashtim të disave, që janë shumë minimale, që jetojnë shumë gjatë. Për arsye se populli, sot rrethonat, janë kryu ashtu që populli dënd një hit, një short hit. Me bo një bum të madhë për një periud shkurt kohore dhe kaq. Ka shumë kongë që janë bo ashtu hitët. Një prej kongëve që janë bo ashtu hitët ka zhenë që me bo. Që me bo e du me zemër. Ajo, në pandemi ish përthej, u bo hit, u bo Parazis Muratin, që është një këngëtor, super këngëtori i Shkupit, cilin e kam shumë mik. E kënoj cover një këngëtore Merita Latifi, nga Ferizaj, shumë këngëtore e mirë, u bo hit. A me gjatë gjithë pandemis, aja kongë ishte gjithë kohën, kulminacion. Shiko, menoj që nuk jemi të bo punë shumë të mirë. Menoj që duhet me ju servu popullit diçka më artistike,
që populli më mësu me diçka artistike. Për momentin, populli ju nuk don art. Jo. Është fatkeqësi e kohës. Jo, për fatë keq. Mendoj që kjo kalzon mas miri, këto e dëshmon mas miri rezultatet e testit PISA që e bën Kosovë, që del që 83.3% e nxënësve shqiptarë nuk dinë shkrim lezim. Kjo është fatkeqësi. Mendoj që duhet me u zgju prej gjumit Akademia Shkencave Republikës Kosovës, Akademit e Shkencave në përgjithësi duhet me u zgju prej gjumit, edhe komuniteti, dhe më thonë, udhëhecët e komunitetit shqiptar Maqedoni, më zgju prej gjumit, më thonë, jemi keq nga aspekti i vlerësimit, nga aspekti i edukimit, nga aspekti i artit, jemi keq. Jo se kemi artistë, kemi artistë shumë të mirë, kemi artistë shumë të mirë, por nuk po e bëjmë ato që duhet me bëjë. Ne, unë thashë edhe më herët, e kemi materializu këtë punë. A e kam materializu unë këtë punë? E kam materializu. A jam krenar për këtë punë? Nuk jam krenar për këtë punë. A jetoj për kësaj pune? Po jetoj për kësaj pune. E tash me ushtrimin e profesionit psikologu klinik, du me hap ordinancën time tash në Ferizaj, se shpejti, ku do të ketë psikolog klinik edhe logoped, e kemi logopedi shumë të mirë, është motra e bashkëshortës time, shumë logopedi e mirë, shumë e sukseshme, po du me u fokusu në diçka më artistike në pjesën e artit. Këtë punën kënej, në basë të dabe për eksistencë, du me i dhonë popullit diçka më artistike. Mendoj që mungojnë këto qendra në Kosovë? Po, shumë mungojnë. Mungojnë psikologjia diçka e re edhe në Kosovë edhe Maqedoni. Edhe në Maqedoni. Maqedonia ka një shumë të mirë këtu. Në Shkup është një migjen, ndoku se ke pas një... Po, e kam pas edhe në migjen Amzoj është aset. I shala lutëm që t'ja dim vlerën shqiptarë të Maqedonisët i djali. Po, madje, ne kemi nevoj për personat të tiju, sigurisht ne në atë mënyrë ne mundohemi edhe t'i promovojmë, po sigurisht me vlerat e juaja, ju me punën tuaj që bëni, ndoshta edhe nuk ka nevoj që shumë e shumë promovoheni, sepse puna tregohet fundja, apo jo? Po, duhet me punu shumë, duhet me full më pak, edhe me punu më shumë. Unë menoj që ato që unë sunoj për momentin është me bo më shumë artë, e ma pak komercë, edhe eksistencën me e siguru me punën tjetër. Për arsye se shumë kongë të cilat e më kërkohen mu, unë detyrohem me i bo, janë kërkesat nga këngëtorë, por nuk janë se mund pëlqenë. Por jo me dëshirën tënde. Nuk janë se mund pëlqenë. Kreshnik, sa luan rol pastaj edhe titulli i një këngës për ta tërhequr audiencën? Po, luan rol shumë titulli, luan rol shumë, janë shumë komponente që luan rol për me tërhequr audiencën. Luan rol titulli, luan rol refreni këngës, luan rol frazat që mohen men, luan rol thumbnails në YouTube, kur publikohet kënga, luan rol aja pjesa e videoklipit. Gjithë qka e bën i kongë hit, po nga një herë, divisht diqka e bën i kongë hit. Vërsisht cila pjesë e bën kongën hit. Me mas shumë të në rrasa vështë refreni. Refreni. Ndodhë njerë që për shembol është një këngë shumë e mirë, shumë e sukseshme, por që i përsëritët shumë shpesh refreni. Po, shumica këngëve, shumica hit e botërori janë ashtu. Jem flasëm për muzikën moderne. Jo muzikën e mirëfillt artistika që ka qenë shumë herë edhe ndërshitorë. Po, hitit moderne, më këtë thamë muzika moderne, thamë muzika keqe. Muzika e keqe, ka një fjallë që përsëritët, edhe ma atë menë. Prandaj është shumë afat shkurtër. Unë është të qëdiqme në base përdikon, kur unë thamë kështu, kur unë vetë kryoj muzikë, unë menoj që punë në matë mirë që jam të bo tash, për cilën krenuëm, është puna ilahive, e nashideve, e këngëve e artit islam. Islam. Për arsye se aty ka mundësi me të regu diçka një histori, një nxorje. Një historie. Ka mundësi me nëzit një ndjesi të mirë, ka mundësi me bo një melodi të bukur, ka mundësi me bo diçka artistike, edhe fatmirësisht, mëse shumë të që i prinë listës e dëgjushmëris janë pikrisht të ilahive. E kjo më gëzonë, mënoj që këto është një zgjimi i popullet. Dhe viteve të fundit, sigurisht që ju keni kyqë mësë shumë të ilahive. Po, është ka qenë interesantë, puna ilahive ka qenë nismë e Nusretit, Nusret Kurtiqit është një djallë nga Maqedonia, Nusret Kurtiqit është një emër i madhë në Shqiptari, edhe vloj ti me vlanë Kurtiqit është një perlë e vërtit, një artist i madhë i cilë njifët shumë në botën e ashtëme, njifët në tokat arabe, njifët në Angli, në Amerikë, në gjithë botën, jo shumë të shqiptartë.
është interes. Por në base edhe nuk ka kriju shumë kongë në gjuhën shqipe. Kemi disa emra të tillë që njihen shumë ndërkombëtarisht, por se sikur te ne ndoshta nuk e kanë atë vlerësimin e duhur. Po, a e din që është një problem tjetër që mund brengos shumë, po, pikrisht këtu. Janë disa emra tash nuk du me personifiku, asë nuk du me përmenë emra kështu konkret. Janë disa emra të artistëve, artisteve, shqiptare që njifen but, të cilat mëse poku i ka ruajt shqiptarizmin, po me fjallë, po e kanë, delë të thëtë që njëm shqiptare, asë njëm shqiptare, po nuk e ruajnë shqiptarizmin si familje, për shembull, martohen me njerëz të huaj. Me të huaj. E në rastet si me Vlani, për shembull, ky mburri që është shqiptar, kudo mbuçi shkon jam, thotë jam shqiptar, vjen në Maqedoni, bën kong shqip. Edhe pse audienca ti ne kemi bëu albumin e fundit Hana, që e bëm, nuk është se u kliku edhe u dëgju shumë. E djali dashni me bëu shqip. Mhm. Dashni me bëu për shqiptarët. Shumë kohë Ilahi në gjuhë, në kongë fetare, dhe më dhe Ilahi në gjuhë të huja, do është me bo për shqiptarë, se ndijet shqiptarët, do është shqiptarizmin, i për asyqë. Për këtë arsyje, thamë, i shkonë me mira të mirës, artistës shqiptarë me renome botërore, është një më bëbo dhe shka shqipë. Adin, letë ketë subtitles, letë ketë titrat anglisht, apo gjuhë tjetra, për letë ketë një kongë shqip, letë a kuptojnë, nëse do me promovu vlera shqiptare, më bot, edhe gjuhën tonë, shumë të mirë që kemi, edhe dialekte që kemi si kjo është shumë madhështore, është vlerë shumë e madhe. Ti promovojmë botë. Le të kanë çamëngu. Kemi artistë të mirë, kemi shumë artistë të mirë. Dhe në këtë mënyrë, në këtë formë në një farë mënyrë edhe ruhet gjuha jonë, edhe sigurisht popularizohet edhe më tepër në mbar botën, pse jo përderisa po prezantohemi në ndërkombëtarisht, pse mos të prezantohemi me gjuhën tonë, por po me pra, gjuhën tuaj. Po pra, bën, unë them nuk jam kundër me kënduar në gjuhën tuaj. Po s'poku ta mujmë atë inferioritetin, mos të ndihemi si kone e shqiptarët e Kosovës më njerë mas luftës, kur në thëshën Amerikanët, a je musliman, për shambull, në thëshën, po, je musliman, jam musliman, po nuk jam ashtu, a dhe nështu, që i ti thonë, a je kështu këtë keshke me njeve. Unë asë njëherë që kam thonë ashtu, kam thonë, po jam musliman, shumë krenar që jam musliman, si kur ti që i krenar që i dishka tjetër, se ne kemi obligimi respektu të tjetër. Edhe ne shqiptarët, kur dalëm në botë, le të thojmë, jemi shqiptarë. Jemi shqiptarë, një krenarë që e shqiptarë, se është caktimi Zotit, a Zotit ka caktu, ka kriju ty shqiptarë, dhe një okej që e shqiptarë, se nuk është keq më konë shqiptarë, është shumë mirë më konë shqiptarë. Natyrisht, sigurisht që është, mas mirë. E mas mirë. Po, Kreshnik, më thuaj, qëfar e bën një tekst shkrues të sukseshëm dhe unik, një kosisht? Menoj leximi i pandalshëm, dhe më thonë leximi i vazhdushëm, të bën unik për arsye se t'jep gjithmonë diçka të re. T'jep diçka fresh, je i gatshëm i dhonë popullit gjithmonë sene të reja. Momentin kur stagnon edhe kur nuk lexon, dhe më thonë bosh i ljetrajqëm, bosh i njësoj, bosh i padurushëm. Si kur që jam bosh shumë autor shqiptor, fatkesisht, e që unë ato nuk e kështë dëshëru vejtës asë njëherë. Edhe pse ne i kemi, thëmë, kur e përmendëm herët poezin dhe kongën, thëmë, ne jemi 4 veta që njifemi për mi mi përmen me emra, nuk du mi përmen me emra, për jemi 4 që njihemi për këtë punë që e bojmë. E në veç në Kosovë janë 2 milion banorë, vetëm 4 autorë. Mendon që nuk ka konkurencë mes autorëve, tekst shkruesve dhe kompozitorëve? Jo, nuk shoh konkurencë, për arsye se që ka punë për se cilin, bile, unë shpesher i dëgjoj kongët e tjerëve dhe knaqëm, thamë, e pas ka qëllu edhe jem shumë i lumtër që ka qëllu një kongët e tjerëve. Ndodhë do njerë kur gjenë gabime për shembull të tjerët? Po gjeja, unë gjejë që thmonë gabime të tjerëve, që njëm shumë detajist, po nuk është se i përmendi ato gabime, ne jemi njerës, një jemi ata që gabojmë, i pa gabu shumë vetëm Zoti, po ideja është që jemi vetëm, jemi shumë pak edhe kjo qka e bënit të ekskruz një kompozitor, një autor, sukses shumë është qëndrimi në vijen e ledzimit, dëgjimit muzikës, ushtrimit, njojës instrumente muzikore, njojës të me kameve, që është orienti, është vlerë, të ne e quajnë shumë këta, adin këta kjo kategoria që thujnë feja shqiptarë të shqiptaria, po të njerës kanë një fotografi të Skënderbeut në profil edhe jetojnë për shembull në Gjermani. A i thotë, unë jam shqiptare, po shqipunin, kështu më. A i thotë, orienti është shënd, për shumë. Orienti nuk është shënd. Orienti është muzika ma e fështirë më botë, më bo. Po. Edhe, kështu të thamë, mune do të më njofë me kamet, orienti do të më njofë zhonërën, do të më njofë muzikën moderne, do të më njofë stilet si R&B, hip-hop, rock, pop, folk.
do të më njohë gjitha zhondet për me mujtë me qenë okej me ditë me kriju. Se momente që jeve i fokusum vetëm e një zhondër, vetëm e një stil, ti ki mu ka me të ndodhë kërkë me bo një kongë një, dy herë, tri herë, pes herë. Për arsye se ti diapazonit ngushtu. Po, dhe je shumë i kufizuar pastaj. Krishnik, a ka ndonjë këngëtar që asnjëherë nuk përton të bashkëpunosh me të? Dhe i ke të vazhdueshëm, kështu zakonisht. Ka shumë. Që nuk i ndron. Ka shumë. Isha frikuar për mend me emra se kam frikë që i harroj ndonjërin, po ka shumë edhe në estradën tonë besoni që ka kur thon ka janë nuk janë se janë gjithë, po ka njerëz shumë mirë. Ka njerëz aq të mirë. Që kur thotë du me bo një sen, edhe nëse je shumë ngusht, edhe shumë i ngarkum, edhe shumë i nëzën, edhe nështë edhe je me gripa, po diçka... Do shtë të gjithë mënyrën, a? Më mi thonë jo, nuk e shosë si, nuk e shosë si monedhë, nuk e shosë si, si lek. Kipra si e shosë, e shosë si një dhe thamë, edhe bojmë një punë të mirë. Po. Ko shumë për të Në këtë rast mund ta përmendim edhe Goldëgjime që se po i shohim edhe dy bashkëpunime që për zgjodha on që ti kemi vazhdimisht në monitorat tonë dhe në programin tonë. Me Goldin i kemi bë realisht 3 e këtë fundit kam pranuar me don klip dy herë të para jam në shtëpinë tënde edhe miropafshëm me Medinë. Kanë qenë dy projekte ku ai më ka detyruar me kënu. Unë s'kam dosh me kënu asnjë, jam krijues. Ai më ka thonë dush me kënu me mua. Po, po, ja keni dalë. Ja kemi dalë edhe unë s'kam dosh me dalë në klip. Dy herët e para, se jam një keq që mas, po dalë në klip. Edhe herën e fundit vendosëm me bo këtë projektin Allah. Dola dhe në klip. I cili është mirë pritur, ja zakonisht. Po, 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 zotit. Shiko, kënaqësia më e madhe është kur e bën një bashkëpunim me një njeri që ki mik shpije, ki vla. Përësysh. Edhe kur është projekti me vlerë, kur ke thonë diçka të bukur projekt, ja vlen. Kur përçon një mesazh të mirë. E po kjo është ajo. Arioni që të bën kohë tendencë, Arioni më herët ka bë. Ne e kritë dim që ka bë edhe këngë me mesazhe të qija, jam të fol në kohën para më shumë se një dekade. Po flasim këtë 10 vitin e fundit Arioni ka bë këngë që kanë nëzitë në punë të mira. Ka bo kongë për prindë, ka bo kongë për zotin, ka bo kongë... Pjesht kanë shënuar revolucion kër bëjnë një krasim me këngët, ndoshta qysh para një dekade ose edhe më shumë të Arianit. Po, edhe ajo është interesant. Dhe më thonë, është drastike për të kombinu. Qëka këtu ka qenë udhëzimi, ka qenë udhëzimi ti, ka qenë fati madhë që zotin me udhëzu edhe me drejtu, edhe a ideal është, mos harrojmë, është djalin i mësuese. Nëna ti është mësuese, një për mësuseve shumë të sukseshme në Prishtinë, edhe në Preshiv. Bobën e ka posë gjithashtu arsimtar shumë të nderum në luginë në Preshivës. Edhe kjo nuk është se ka qenë ndë një rrugash. I prosi, kjo ka qenë një fëmi i dy intelektualve të mirë fillt, intelektual që i kanë dhonë shumë kombit, qoftë në luginë në Preshivës, qoftë në Kosovë. Edhe Arioni gjithmonë ka posë ndjenjen e lezimit, ka lexuar gjithmonë. Mund ta themi pse ka krijuar ashtu këngë dhe. Ai ka qenë një periudhë jetës, një periudhë rinis ku ai mosha ndonjëherë e bën që ai vetëm se do shtat të devijosh jo, po ti ta porulësh veten në një farë mënyrë në art. Është konformuar me të tjerët është gabim. Ai është konformuar me rrethonat e kohës. Jënë konë shumë grupe ku kanë bëhë disa me një tjetërin në hip-hop. Për këtë punë një vëtë repi. E pra. Repi është shprehje një revolte. Por që tani unë mund të them me plot kuptimin e fjales që është më i pëlqyër nga publiku. Edhe fatmirësisht, a i ka një kapacitet shumë të madhë në shkrim. Një audiencë shumë gjërë, po, edhe këtë. Dhe me shkru mirë, djali, dhe më dhonë është super i mirë, dhe më më fascinon, që ka din me boaj, edhe pse nuk është njës i instrumente e muzikore, kështu, ka ide dhe përvi melodike. Ka ide dhe përvi melodike, e në shumë herë, kemë projekti Prishtina që patë, me, në kone ka posë me Albina Kelmendin, dukut, a melodine kombone, era Ramazan, me Adem Ramazan, melodine kombone, po më ka dhonë rrugë, a i kemi bo për 5 minuta, a i ka bo tekstin edhe më ka dhonë këshëre edhe a mund me bo një melodi, shumë herë i bëj melodi tonë, shumë herë, disa herë i bëj melodi tonë, po më fascinon me idet e qkruarit edhe me idet e melodizimit. Edhe pse nuk është një sinë. Pastaj ajo të ndihmon ty edhe më shumë. Po, pa tjetër. E Arionin e kam, Arionin e kam shok. Unë këta e kam shumë shok. E përshëndesim. Falem, e përshëndesim.
Kreshnik, duhet ta përmbyllim këtë pjesë të bisedës për të vazhduar me diçka tjetër, me që të kam këtu dhe me që je nga Kosova edhe je, domethënë, psikolog klinik. Plasim pak edhe për ngjarjet e fundit, vrasjet që po ndodhin në shtetin kosovar, është shumë për të ardhur keq, domethënë këto ngjarje mund të ndodhin në tërë botën, por Kosovën sigurisht ne e bashkëndjejmë më shumë, por edhe ka ndodhur shumë më shpesh viteve të fundit. Hiç më larg se 2-3 ditë më parë vrasja e vajzës, gruas preane që ndodhi. Si komentoni këto ngjarje ju? Para kësaj ndodhi një vrasje në Ferizaj. Në Ferizaj, po. U vro në institucionet tona, në institucionin e qendrës për punë sociale. Brenda qendrës për punë sociale, u vro një grua. Shikoni, kjo është për të ardhur keq. Kjo është për të ardhur keq. Unë mendoj, tash, nëse kthemi, flasim ka psikodinamika, ka burimi i problemit, mendoj që prindet janë problem. Mendoj që një njeri cili arrin moshën madhore dhe ka tendencë me vra një grua, ai ka problem me figurën prindërore, qoftë nanën, qoftë babën. Ka problem me rritjen e tij, me zhvillimin e tij. Mendoj që është problem shtetëror tani që tani, domethënë, në Kosovë me shku te psikologu është tabu. Ke parasysh? Shumë kolegët mi psikologë thujnë du me hapë ordinonse me një vend ku nuk shihet mirë. Unë thëmë hapën qendrë, ola. Po, hapën qendrë, hapën qytetë. Po pse, po jo se nuk vinë njerëzë me nëjnë që është stigma në pytje. Stigmatizohen për pse shkojnë të psikologu. Menej që për më regullu këtë problem, mësë më vra grakë, du të më hekë disa elemente. Mendësia e ullët që jemësojmë në për odat tona, mi e futë plumbol, nëse bën këto në vras, nëse vrasën e kësë zgjidhje, kjo është mendësia ullët. Masë të nej, kanoni lekës, kanoni ati lekës, ati kushkacin e leka i, e libri pali dhe libri koti, kanoni lekë dukazinit, dhe libri nuk du të më lezu, a i libri du më mbyllë, ndry, mos me po fmit. E dhe mo që të mirët që të mos, fmit bërë me po atë libri. O është libri që poshtrohet figura e femrës, para me ndonë në atë libri thuhet vrete gruën, edhe baba s'ko drejt me morë hak për vajzën e vetë. Baba me thonë, e valla, me njërë ma ke bocë, ma ke mi qikën. Kjo është turpi madhë. Ne kemi libe, kemi Koranin, krishterët e kanë Biblën. Kemi libra hinorë, mirëm ato. Kemi ligjin, e kemi kushtetutën. Të ne është kemë nëcija e kanunit, halo. Edhe menoj që dhëtë më bo ligjë në Kosovë, me orë një ligjë, mu aprovu me 100% votave, që mja obligu prindve dhe fëmive, ata që kanë qenë diri tash, kërë më bëlla faqu me këtë problem. Kemi me bëlla faqu. Po për me ndalë këto, vynë puna faqate. Dhëtë fëmija edhe prindi me shku në seancët e obligush me të psikologu. A e dini se njerëzit që paraset të mendoj me vrodikon, më herët i paraprin ondra të dhënshme. I shojnë në komunësi 200 ondra të dhënshme para se me ndodhë një aktit i lëse. Dëtë mi asëqaru njerëzve me këqyrë ku është gjemë, mi mojë tendencët, ko teste psikologjike që i mojë, testi është MMPI, mi mojë tendencët, me këqyrë së ko, a ko tendencë vërosit dikujtë. Kemi posë vetë vërosit në Kosovë shumë. Dhe me thonë, nuk është në zirë burimi asë njëherë. Po, dhe me ndoni që në këtë forbë kemi dështuar ne si shoqëri dhe nuk dim të reagojmë në momentet të tëtuara. Ne kemi humbër si shoqëri. E shok këtu, ma pak është të theksume, ma zdoni. Ky problem është ma pak i theksume. A di pëse është ma pak i theksume? Së është theja ma shumë e theksume, ma zdoni. Ky pasoj, besimi i kryon siguri. Pa besimi i kryon pa siguri. Ata që nuk besojnë në Zot, nuk në thojnë neve, a kem, nuk besojnë Zot për arsye se, ju nuk keni mundësime me në argumentu eksistencën e Zotit. A kem mundësime ti me argumentu mos eksistencën e Zotit? Asaj s'ka mundësi. A nuk më në mjaftojnë foktet që në kanë orë, të në kjo kryemi bukur, të në kjo qenje, me po këtë kryes njeri, me gjitha këto mrekuli edhe mos me besu Zotin, me thonjën e kryemi kryu rastisht. Kjo është turpi madhë. Mos besimi kryon pasiguri, besimi kryon siguri. Besimi në rëpë këtu në Maqedoni, të shqiptarët, ka kryu siguri, vrase ma pak në dole. Dhe është maj pashëm. Të ne është ajo, për shambull, shife, këta që e vrojnë dikon, nuk ka mundësime që në musliman
i mirë, ose krishteri i mirë, me vrogruën, është e pamundur. Kur i keni bëvo presion, në Kosovë, hajde ta fusim londën fetore në shkolla, më thonë, jo, se bomi taliban, bomi arab. Dhe më thonë, jemi një shëshri që jemi të lujt me fotin e grave, me fotin e motrave të unave. Unë i kam dy vojza, thash. Me ndodhë vojzës tem një gjohet tilu, nësë mëj me para me ndodhë. Dhe më thonë, nuk disha kësha bo. Nuk disha kësha bo. Menoj që dhëtë me dhonsh ma shumë rëndësi problemeve shëndetit me ndodhë, se nuk ndodhë një vrosje pa post një problem me ndodhë, i cili problem me ndodhë mundet me u trajtu, i cili problem me ndodhë mundet me ardhë, me po kush e koha tendencë, edhe me i kufizua ta njerës. Mendon, Kreshnik, që këto ngjarje në fakt ndikojnë edhe në rritjen dhe edukimin e fëmijëve pastaj, sepse ja, për shembull, personi në fjalë, Endiera, ka pasur 3 fëmijë. Shiko, kur një njeri e ka një bob, thëmë, tip antisocial, apo një bob dhunshëm, a i bot antisocial. A i fmi ka tendenza me qenë tip antisocial, e ka që një hupë mësme posë ndjenja. A i njëri ka mundësi bo një vrasës serik. A i njëri ka mundësi me u bo person shumë i dhunshëm. Ne i rrisim, mës ta generalizoj se o gabim, po në mos i rrisim fmit gabim. Fmit i rrisim gabim. Shojmë para fmive, rëndojmë para fmive, im shojmë grusë, shëplokë para fmis. Këtë sene do të në marë fund, dhe ligje dhëtë mu forcu. Mënej, që është luftohet këj problem? Këj problem regulohet duke e obligu vizitat të psikologo, të prindë dhe fëmis, duke i rritur denimet, dhe me thonë, duke i prish kushtet pak edhe në për burgjët e Kosovës, burgjët e Kosovës e hoteli me pesyje. Dhe me thonë, mi ka aldzu që është vëvuhët denimi, nuk vritet një njeri, nuk vritet një, aqë më pak nuk vritet një grua, nuk vritet një dikush që të ka lindë fëmijën, e ka reziku jetën e vetë. Një nën, një bje dikujt. Kemi kanë thonë, është kënë startë, si kur ta kështë e përjetu një moshku dhe dhimbjen e një gruja gjatë lindjes së fëmijës, a i do të zeste me njëherë. O si kur me i thyjë gjitha eshtat e trupit. Për e vronë, gruën, se ti je burë, që ka të bënd ty ma të malë pas ka të rathdu gruja, lëshoj e gruën, ndoju, me regullë, me lëshë. Ka shumë zgjidhje. E po, në rastin e këti të pejes, në fund më dhemë që shumë tre fëmijë, edhe po kjo të kjo në Ferizaj një fëmijë të vogullë, më herët në do dhe rastin e vrasjes në Ferizaj, është një djallë, një shumë destruktiv ka qenë, djallë është në burgë. Denimet, do me thonë, denimet dhe më bo ma publike. Dhe të mu forcu denimi, mu rrit denimi, edhe me pos pak, kur vjen momenti me ngre, me pas atë frigën, me thonë ka dalë se e di shkam pretë mu. Menej që duhet shumë punë mu bo dhe shumë pakimi të bo. Kreshnik, mua më vjen shumë ketë, sepse koha na përfundoj, e kemi minutajin e limituar, kanë kaluar dikun rreth 20 minuta, kemi shkuar jashtë minutajit e përcaktuar, unë të falemderoj jashtë akoni shumë që bërë pjesë e ritmi ditës, nuk munda që mos të trajtojmë bile minutat e fundit edhe këtë teme, që nëse të kemi edhe nga Kosova, edhe psikolog klinik, vërtet ishte knaci, por unë mendoj që të rritet sa më shumë vedisimi të këta meshkuj, të këta persona për gjithësisht, dhe sigurisht të kemi një nivel më të lartë qëqërije dhe më të edukuar në një farë mënyrë. Falënderit juve shumë për ftesën, unë ka marrë të me knatësi edhe për fund kësha dosh me vish me shtu një diçka dvogël. Njerës që mas shumë të i du, publikisht të thomë këtu, shqiptarët që mas shumë të i du e në shqiptarët të mas dënisë. Oh, sa mirë, një thënje e mirë dhe një mesaj për ta përmbyllur edhe këtë. I rujtë zoti edhe i qofshin gjithmonë mirë në barë. Shumë falim derit, ishte kënaci që u gisha.